fal publikimit në emisionin pa gjurëm në Report Televizion, Esmeralda Pura u gjetë në zonën e Laprakës, në Tiranë, aty ku jetonte prej një viti me 27 vjeçarin, M.L., partnerin e saj të ri. Nëna e dy fëmijëve humbi gjurmët në korrik të vitit 2021, nga dogana e Qafthanës. Sa po morëm njoftimin se partneri Esmeralda Purës ka parë emisionin pa gjurëm ku ajo kërkoj nga familjarët. Ajo është drejtuar komisariatit nr. 3 të Tiranës. Ne kemi ardhur këtu për t'i takuar nga afër dhe për të mësuar arsyet se përse Esmeralda nuk ka kontaktuar me familjarët për gjatë këti viti. Pasi u morë në pyetje nga policia në komisariatit nr. 3 në Tiranë, pas 5 orë shpritje në ambjentet e jashme, ku të pranishëm ishin bashkjetuesi dhe prindrit e ti, para të gjithve vjen Esmeralda Pura. 22 vjeçarja shfaqi shenja irritimi, duke u përgjigjur shkurt pyetjeve të gazetares. Ajo refuzoi kategorikisht të takohet me dy fëmijët dhe nënën e saj. Një vit pa u parë me familjarët e saj, që prej ditës kur humbi gjurmët nga dogana e Qafthanës, duke lënë bashkëshortin me dy fëmijët e mitur, Esmeralda nxiton të largohet edhe kësaj here. Në nxitime sipër drejtikjes, ajo nuk dëshiron të komentojë asgjë për vendimin e saj. Këtë njerë i desha këtë mora, hajtë, këshu e tonjë dhe në nëzdime, e së mos jetë që janë. Një sekundë, numërin. Zdoj që ta di, ku jalo, ku t'jam. Do të kontaktosh në në? Jo. Do që të vishë në rejse, të takosh? Ate dhe vajzën. Zdo të takosh është një. Asë njëri zdo të takosh. Oke. Barua ka marrë manë? Jo. Stafi e emisionit pa gjurëm pati një bised me partnerin e ri të 22 vjeçares, a i zbulon detajet të njohjes me Esmeraldën dhe qëfar ka ndodhur për gjatë një viti me të. Qifti ishë njohur në rrjetin social Facebook që prej vitit 2020, ndërko që Esmeralda ishte e martuar me Ismail Isnov, me të cilin ka edhe dy fëmi. 27 vjeçari e kishte futur në shtëpi, ndërsa kishë nisur bashkëtesën, pa ditur asë gjëmbi të shkuarën e saj. Madja jo nuk i kishte dhënë asnjë numër kontakti të familjarëve të saj. Në këtë mënyrë, 22 vjeçaria është munduar ta mbajë të fshehur statusin civil të saj deri ditën që u zbulua gjithçka, ku me kërkesë të nënës Diana Pura, rasti është trajtuar disa herë në emisionin pa gjurmë në Report Televizion. Sot të dy presin të bëhen prindër, pasi Esmeralda është në muajin e 5 të shtatzanisë. Dëgjova të kjo. Po, në emision, keni parë emisionin. E, pash emisionin edhe erdha, se nuk e dija. Po. Kam bërë një vit që njifem që flasë ashtu e kam marrë dhe në shtëpi. Më thonë, kam 10 muaj që kam marrë në shtëpi. A nuk e disha historinë, se si ka kalu. Nuk më tregoj gjë. Po, ajo ka humbur në korrik të 2021-shit. Po. Ju, kur e keni marrë në shtëpi? Dhe qëfar ju tha ku e kishte familjen, besa e keni pyetur për familjen? Për familjen, po, për më ka thonë që i kam jashtë. Dhe kam bërku dhe numër kontakt ti unë që të pliqa me jashtë e saj. Dhe si reagoj kër i the Esmeraldës? Nuk i të rëgovas. Të shesh dhe rënda, jo? Dhe e në gjithesha të shesoja. Sa muaj shashtë? 5. Dhe e për qashtë. Dhe e në gjithesha të shesoja. Dhe e në kërë që kishin ka me pogradecë, se dëgjova që kishin bë... Po. Ashtu që grefoshin e ata që kishin të nëmëcu. Ata këtu që të me në këta ta një të nëmëcu. Si e ke një okur e Smeraldën? Facebook. Facebook. Po. Së kam folë ka shko. Sa ku në fise të pare se të vinde Smeraldën që tjeton të me të? Një vit. Familjarit e M.L., partnerit të ri të Esmeraldës, shprehen se tashmë çdo gjë është në dorën e Esmeraldës se si do të rrjedhin gjërat. Gjithë një rritë shtrimi, rritë mërzitur, rritë një vojë, stres, këshu, tika. Shumë një onër e kam stres, që kej kam stres. Po, kjo nuk, ne nuk kam tre. Nuk tha gjo, se si ka qenë një shtë jave. U pashu në nëne vete, ku tha se kam dhe fmi, ku tha të nëne vete se ka dhe fmi, unë më ndhik të trunë. Na lekë. Në është merë kjo. Oke, tani u zbulua për shëmbull e shkuara. Nuk jeni të gatshëm që ta mbanim? Tani të kemë të klaratën aty. Tani unë i thash, ajo e ka në dorë. Nëse ajo për shëmbull zjedhë që tjetoj me ju të marje dhe dy fëmijët e tjerë? Jo, jo, fëmijët e tjerë. Nuk i pranone? Jo, fëmijët e tjerë. Nuk mbaj unë tjerë. Po po e mori në në vetë, unë prop se prop, u fëmin. Dhe linde të maj fëmin, ajo
shkoj ke familja vet, se ka di fëmijë. Shikojmë si të ketë dëshirë. Me një shku se fëmijë në djallit tim nuk janë ajë. Ajo të më shu të shi ti të shika të jetë në nëna jo, dhe është një. Të shi ishë mund të lefë minë tim. Ndodhë ishë ishë mundodhë në të pjerë. I folë është parë. Tha, ma të e kam pas kultura, ta më ndaj ikë. Po, po, fëmijë të vizë, thë të është mund pra dhe mlajë. Këtu pas kanë qonë fëmijë. Ani, është femën ajo për ta mojtë më. Esmeralda Pura nga Pogradece, më 13 korrik të një viti më parë, ish duket nga syt bashkëshortit në prani edhe të dy fëmijëve, 2 dhe 4 vjeçar, sapo kishin kaluar doganën shqiptare, ndërsa ktheheshin në banesën e tyre në fshatin Strumnic të Maqedonisë së Veriut. E martuar prej 5 vitesh me shtitasin Maqedonas, Ismail Isnov, ajo kishte vendosur të jepte fund marrëdhënies së tyre, ndërsa u zhduk për një vit me radhë.